Hai, făcut ulei mult. Două ulei nu mi-e simt. Ai mult ulei tu? Hai de uliu cu te. Uliu cu trădoaște. Ai eu ca două abete? Cuș bă mă shumë abete këto. Ai eu të sqaron më mirë. Për çfarë më sqaron më mirë? Shikoj se edhe ti nuk qen ke keq për të sqaruar. Mos dua, mos të flasim, jo. Po pse u s'të kam bërë gjë? Jo, më flasim pastaj. Jo, se po unë nuk do ju ngacmë për gjëra që mund t'ju flasim pastaj. Thjesht për t'ju pyetur si jeni? Çe? Si jeni? Si jem, ja, plaka, pa njëri, vet, po edhe pse? Kanali ABC-s është? Po, më një... Po, e ndjek atë. Mua më ke parë? E po, atë kam pasë të njof. Lajmet i ndjek në ABC-ti? Po, i ndjek. Po, atë ju do më shofësht dhe mua. Qëfar flisni me njëra tjetërën zakonisht? Qartë, hale tona që kemi? Qëfar hale shkeni ju? Ja, ka jemi pa njëri në shpi. Ja, atë keni. Ase ku i keni familjarët? Kemi në Greqi. Të gjithë, ju jetoni vetëm këtu? Vetëm. Ata, ajo e ka në Greqi, unë e kam në Gjermani, djalin, edhe një dhe cupën e vogël në Gjermani. Po jetoni mirë juve këtu në nartë? Qërë mirë, vetëm, lodhemis. Është qetë? Është sigurt këtu? Qetë, qetë jemi, s'kemi, ne kemi alki, s'kemi njerëz, janë ljarguar njerëzit, janë e plakat kemi mbetur. Po ju e si e kaloni ditën? Ja, këtu. Ja, si që nga se. Në mëngjesit mirë me punë. Qëfar bëni? Me gjellë. Qëfar gatuani? Fasule, faqes, mishë, patate. Po nuk kishë shkoni juve? Vem. Gjitha të djelë? Të stunë, të djelën. Lezim një qiri. Ku ka ditën. Shiko, po këtu njërës nuk ka, po këtu ka shumë shtëpi atër jetën të investuar, a një kate, dy kate, tre kate. Po shpiti kanë bërë, po i kanë pilur, ja sa yrje i shikon me ratë, 4-5 janë të mbilura që s'ka njëri. S'ka njëri. Ka qenë gjithmonë kështu narta me pak njërës? Jo, nata, kanë qenë kaq shumë. Jo, ke qenë e vogël, nata ki... Jo, e vogël se do jetë lindur fare jo, po. Kemi 34 vjetë, ka një kur andet. Nata bëzinte, bëndi gjiro, burat, për para. Tani ikën të gjitha, s'ka. Plekit ka ja, mosha jonë. Të plekë, me plekë të vrikë janë, a kanë vdekur. Si e festoni ju pashë? Si i rimatë bëhet. Për sheshi këtu? Po këtu. Karnavalet, vishë në vinde, vjendë, kandeja. Ja të vishë si në maje, kur i bje? Në pril, në 20 pril e në duke bje si vjetë. Gjithi bëhet pashë ka këtu? Këtu vidhe nga Vlora, këtu i bëjë si... Po mi Vlora shtafë. E keni tradit ju festimin në pashkës? Po, si e festoni? Si e festoni, qëfar gatuani, qëfar bëni të veçanë? Pje ke mishtra moj, në hel! I therim... Kjer ju peca, kjer ju dupsenu. Skuqin vezë... Po s'fisin greqishtë, nuk kuptoju. Skuqin vezë... Vezë të kuqe, i bëjmë... Për qëfar mishi gatuani pra dit? Qëngje... Mishqëngje... Mishqëngje... E therim, e duan dhe tradit, duan të bëjmë gjak në shpi. Ta therim e ta bëjmë në helë. Mislimane, ne kemi për Bajram. Jure keni barjame që? Qa bëni në barjame? Therim qingjë. He? Therim qingjë. Ja dhe neve të një të gjerë. Therim qingjë. Po ne kemi dhe kishën shumë seje këtu. Kemi dhe kisha neve të shtunën në darke. Me të nesër me kemi pashkë. Atë tafjua, delja e fitafjua. Dhe kemi atë tafjua në kemi. Aje për njërë profë si vjeti, si qa bërë. Ja, do më pristi mua ju? Do më prisit për pashkë. Se të rrimëshë? Hajde të rrisht e mua që jam vetëm. Kam dy shpinë, ke kam dy kache, lartë nuk vete njëri. Unë nuk jetoj këtu, këshu që unë përjera dikush do të më presi. Shiko, unë shpinë e kam dy kache. Pa, në cili ka do më dëshë mua ti? Poshtë jam unë. Di kam dy dhoma e salon. Edhe lartë prapë këshu. Hajde të rrisht lartë. Dy krevate dhe dopjo kemi, dhe timen dhe të nusës, edhe të nusës. Në më thënë e sigurova dhe fjetje nënë. Ka iku, më ka vajtu në Greqi nusja, në Gjermani. Edhe krevatin e nusës, dopjo, edhe krevatin tim. Dhe të dish, po erde, e shikojnë kjoshën atë kemi e tula. E të ajo rrugica atë kje ka shpinë, të dish. Po me njëra tjetër, në shu zirin do një herë? Zjemi, e punu mua betë edhe zjemi. Edhe zjemi. Jo, nuk ja, e qa zjemi. Vemi kondra në një mua betë, si zvemi, atër, zemi të drejtani. Po nuk zemrojni.
po pra presër të dalim këtu të njëta jemi. Sa vite keni qenë një njëra tjetër? Që kur jam i lindur të fëmi të vegjil? Shumë faleminderit. Ju pa që pëtëri të mbarë, me shëndet, me duar me këmë.